drejtësin për shkak të kontrolit politik, bëri që dyherë më shumë shqiptare urrejnë dhe e neverisin e përçmojnë se sa e vlerësojnë, besoj se ky Eurobarometër faktoi para çdo shqiptari dhe të gjithë botës se ai që quhet spak është gjë tjetër vetëm skap. Dhe ai që i dëua si spak vetëm gjatë këtyre muajve për 60% shqiptarëve është institucion fundekryi i pabesueshëm, sepse është skap. Pra, këto janë arsyet që Shqipëria vidhiset 4 vende, ndën Vietnamin komunist. Ndën Vietnamin komunist. Kjo është një apel për gjithë shqiptarët, të ngrihen. Të përmbysin një regjim që bazohet në krimin, drogën, vjedhjen dhe mashtrimin.